Pavarësia e Prokurorisë Publike Speciale vazhdon të jetë një nga mosmarrveshjet mes pushtetit dhe opozitës. VMRO DPMN-ja nuk pajtohet me dispozitat që Prokuroria Publike Speciale të mos përgjigjet para askujt dhe vetë ajo të përcaktojë buxhetin e saj. Sipas profesorit, Temel Koristeski, gjë e më rëndësishme për një prokurori që të mos prishet autonomia e saj. Nëse duam që prokuroria speciale të jetë efikase, ajo duhet të ketë nivel të lartë të autonomisë. Nëse varet financiarisht nga organet tjera të pushtetit, ajo nuk mund të jetë autonome. E dim se sa buxhet u nevojitet, sa para u nevojiten dhe nuk ka nevojë që të varet nga segmente tjera të pushtetit. Avokati Toni Menkinovski, i cili e përfaqësoi ekipin e partisë opozitare VMRO-DPMNE, mbrëm pas takimit të grupeve të punës, tha se për ta është e papranueshme të vazhdojnë lëndët që janë hapur pas afatit prej 18 muajve që e pati Prokuroria Publike Speciale. Por ministra Renata Deskoska tha se me kërkesën e këtill të opozitës ekziston rreziku që të humben dëshminë nga rastet e ngritura. Lëndët që i kanë filluar para gjykatave të rregullta deri më 30 qershor të i vazhdojnë, ndërsa ajo që ka të bëjë pas 30 qershorit për ne, në përputhje me ligjet si dhe praktikën ndërkombëtare të gjykatës së Strasburgut, vlerësojmë se hetimi është irrelevant. Kjo do të thosë se ata prova pas 30 qershorit mund të jenë lëndë e provave jo ligjore. Druga kluçna razlika e razlikata okolo toa sudbinata na ovije istragi koje što se vo tek od strana na specijalnoto javno obvinitelstvo predistražni postapki i obvinenija koje što se pokrenati po 18 meseci od predavanjeto na materijalite. Значи барањето кое што значи прекинување на овие постапки и потоа нивно ако треба или одново отпочнување, значи на некој начин губење на голем број докази кои што би биле сериозни докази во постапки. Професори Ристески сигурон се растет е ngritura јан на интерес тој ќутетарве, прандај си чтот, а то духет тë важдојн. I se shto e protivno në interesitë në građanite. Gjithë shkat një është në kundërshtim me interesin e qytetarve, absolutisht nuk është e pranueshme. Ndërsa këtë shtyrje dhe ndalim që e kërkon opozita, është në kundërshtim me interesin e qytetarve, ndërsa në është në interes të opozitës e cila paraprakisht ka qenë në pushtet, për shkak se ata më së shumti ishin të përfshirë në atë krim të organizuar. Opozita deri të enten, vretjet e saj lidhur me propozim ligjin duhet t'i dërzoj përmes amendamenteve kurse grupet e punës në takimin e radhës që do të mbahet të premten, do të vazhdojnë të punojnë në përcaktimin e zgjidhjes ligjore që do të ishte e pranueshme për të dyja palët. Afati jo formal për arritjen e një marrëveshjeje është fundi i këtij muaji, me qëllim që ligji të miratohet në kuvend para fillimit të fushatës parazgjedhore. Ndryshe, ligji për prokurori publike është pjesë e agjendës reformuese, e cila njëkohësisht ishte kërkesë e Brukselit në prag të vendimit për marrjen e datës për bisedime në qershor.